Jemi rikthyer sërish së bashku në hapësirën e të ftuarit të ditës. Vazhdon turi dyditor i kryeministrit të vendit Edi Rama në 5 kryeqytetet e Ballkanit perëndimor që synon të informojë shtetet e rajonit për përgatitjet që po bën në fakt Tirana zyrtare, Shqipëria për të pritur samitin e procesit të Berlinit. Turi siç e dini nisi me Shkupin, më pas me Kosovën, ku Rama nuk u prit nga Albin Kurti, por u prit nga Vjosa Osmani dhe Glauko Njufska, më pas Sarajeva Mali Zi dhe në funda i do të zhvilloj një takim me Aleksandar Vučić. Pavarësisht mesazheve edhe kanunore që Rama i drejtoi Albin Kurtit, pavarësisht lajmit se u firmosën të famshme 13 marrëveshje, të cilat në fakt ishin programuar të firmoseshin në mbledhjen e Gjakovës që u anullua nga vet kryeministri Rama, Albin Kurti nuk e priti kryeministrin e vendit ton në takim. Përse? Ka ndodhur diçka e tillë dhe ku janë marrëdhëniet mes Kosovës dhe Shqipërisë tashmë. Për këtë do diskutojmë, pa harruar sigurisht dhe situatën në veriun e Kosovës. Me mua në studio është zoti Arben Çeku, ish ambasadori në Kosovë dhe në lidhje të drejtë për drejt Skype për zoti Xhavit Haliti, deputet i Partisë Demokratike të Kosovës. Përshëndetje, kënaqësit ju kem të dyve në këtë bashkëbisedim. Përshëndetje. Përshëndetje. Do doja të nisja me ju, zoti Aliti, me që ju kemi në lidhje të drejtë për drejtë Skype, po sigurisht jeni aktiv gjatë gjithë kohës në bashkëbisedimet që do të zhvillojmë në lidhje me këtë temë. Si mendoni, përse nuk u thye Albin Kurti, pavarësisht mesazheve që ju adresuan drejtë për së drejti nga kryeministri Rama, mesazhe edhe kanunore, duhet thënë, përse nuk e takoj, përse nuk e priti? Po tani, unë mendoj që inati malësorit është mai madhë se i atyne që janë më afër detit. Edhe pse mendoj që edhe Edi, kryeministri i Shqipërisë, edhe Albini kanë pas mundësi që gjatë këtyre ditëve të kenë në një komunikim edhe pa media, sepse në përgjësi tani të ne është kriju gjithë shka, po ndodhë vetëm sa për dalë para medjave dhe jo për të marrë vesh. Ne jemi një kom, kemi dy shtete që është vërteta, kemi obligime që të komunikojmë edhe pa media nga një herën. Dihet që Albini është mërzita, dihet që s'është marrë mbledhja e dy qeverive në Gjakovë, dhe që Edi ka udhëtu ku shkoja dikon në një takim në duket në Itali, shkoj te Arbresht, që dikon kështu ka qenë. Dhe në Kosovë nuk kuptohet mirë ose nuk dallojnë shumë obligimet që ka Shqipëria në raport me Bashkimin Evropian dhe me NATO, obligimet që nga një herë ose çdo herë duhet të veproj si pas vendimeve që ata marrin dhe jo si pas dëshirave tonë. Ne gjatë gjithë kohës sa kemi funksionuar, sa kemi pas qeverinë, edhe bile edhe gjatë luftës, por në veçanti pas luftës, realisht, qeveri ka qenë më shumë ambasada Amerikës dhe zyrat e bashkimit evropian, se sa që ne kemi pas mundësi me vepru pa ta. Pse? Tani kemi bërë, këtë kemi bërë, sepse ata kanë investu në neve dhe po vazhdoj me nëndimu. Problemi nuk po e quaj konflikt, po e kësaj nervozët e kryeministrit të Kosovës, unë po besoj është ajo që nështa zoti Rama ka marrë një qëndrim tjetër për dallim nga qëndrimet e qeverisë së Kosovës sa i përket veriut të Kosovës, sa i përket aty në përleshje, asaj situatës që është krijuar në veriun e Kosovës. Prandaj, unë po besoj që kanë mujt me gjithë një kontakt për të bisedu gjërat dhe për të mos vepru në variantin që ka vepru Albin Kurti, që për mua është krejtësisht gabim dhe është veprimi pa justifikuar, në më thënë që të mos e pres kryeministrin e Shqipërisë në Kosovë.